Mediat e rilindjes, mes tyre edhe RTV e Bablokut, po vazhdojnë të paraqesin tenderin 24 milion lek të kanalit të Lushnjes. Sikur është maja e aferave me fondet publike, ndërsa ishkri bashkiakun Fatos Tushe, po etiketojnë sikur është koka e korrupsionit në Shqipëri. Me tenderin e kanalit, me arrestimin e porositur, me shkarkimin brenda 3 orësh të Tushes dhe me sulmin e shfrenuar propagandistik ndaj tij, ka 2 javë që Babloku dhe ministrat me pasuri të zeza të vënë gjatë pushtetit, po luajnë ballon e luftës antikorrupsion. Ligji detyron të gjykohet kushdo për çdo dyshim abuzimi me tendera, mirëpo maliqi i drejtësisë, që në rastin Tushe është spaku, hodhi pranga për një tender kanali me vlerësa një prej 5 shtëpive që Tigri i qeverisë Arben Ahmetaj ka deklaruar vetëm në Tiranë. Madje referuar akuzës, në tenderin e kanalit nuk flitet për vjedhje, por për favorizim të firmës fituese, së cilës vetëm Lalieri, Rakip Suli, Xhelal Mziu, Qazim Sejdini, Eva Ngjush Dako e 9 ministra në këto 8 vite, i kanë dhënë 78 tendera me letra false, pagar fare e 100% të fondit limit. Mirpo, me bujën e prangave ndaj Tushes dhe me tenderin e ujit të kanalit të Lushnjes, nuk munde e nuk duhet të lahet mosveprimi për hetimin e pasurive korruptive të presidentit, kryeministrit, ministrave, deputetëve dhe shefave të opozitës e të ishve me pasuri sheikësh. Hetuesit e SPAK bën mirë që vlerësuan denoncimin për tenderin e kanalit të Lushnjes, por nuk po futen në kanalet e zeza ku bosët e politikës dhe krimit kalojnë miliardat në biznese me tendera, PPP, privatizime, resorte, linja prodhim shërbimesh e leje ndërtimi lavatriçe. Maliqi SPAK i kanë mbi tavolinë dosjet për aferat e lëndfilleve Tiranë, Elbasan e Vlorë, të cilët nuk u bën nga rojet e kryeministrisë, ministrive e bashkive, por nga Rama, Veliaj, Koka, Ahmetaj, Gjiknuri, Klosi, Alqi Blako, Lalieri, Lalqi Azimi e Armando Subashi. Këto tre PPP nuk ju dhanë ndonjë biznesi të ndershëm, por ju dhanë Klodian Zotos e Klodian Mërtirit me dosje bankare, tatimore, doganore e dëshmi penale false, pasi në këto tepsi ka pjesë Babloku e Tigri që brenda 10 ditësh firmosën 25 vendime urdhra qeverie. SPAK, nëse nuk e di, po ja bëjmë dije, se Klodiana Gim Zoto është dënuar në Shqipëri në vitin 2004 për mashtrim e korrupsion me tenderat në Alp Telekom shtetëror, si ish drejtor marketingu dhe drejtori prokurimeve. Po kështu, Zoto është hetuar për aferën 52 milion euro me firmën Hermes të Arben Ahmetajt, në atë kohë zëvendës ministër ekonomie, dhe prej 2 vitesh është në kërkim nga drejtësia e Zimbabve për mashtrim 158 milion euro me koncesione plerash. Ndërsa ortaku i tij në tre lëndfille, Klodian Trifon Mërtiri, prej 15 vitesh me emrat Mirele e Mariol Mërtiri, është i dënuar me burg për trafik droge e femrash në Itali. Tenderi 24 milion lek i kanalit të Lushnjes është një grimc para kanalit të zi të tre lëndfilleve, ku SPAK duhet hedh dritë drejtësie, pasi brenda tyre qarkullojnë miliardat e korrupsionit dhe të trafiqeve, të cilat jetërsohen në vila, pallate, resorte, kulla e jet luksi. SPAK që jetoj e hodhi pranga për kanalin e Lushnjes duhet hedh pranga për koncesionin Rama Velia i Fusha me teatrin, ku në mbi 10.000 metër katror tokë shtetit të vjedhur, do ndërtonin 6 kulla me vlerë 200 milion euro me investitor Shkëlqim Fushën, të cilin BE ka shpallur biznesmenin e kupolës qeveritare që pastron milionat e trafikut të kokainës. Tenderi i kanalit të Lushnjes është sa 0.8% e tenderve të kunaza e re OST, mirë po në pranga nuk janë as Gjiknuri, as Arben Ahmetaj që miratoj fondin, as Afrim Qendro si drejtori rrugve që bëri tenderi me letra false, dhe as oligarku Bashkim Mulaj që falsifikoi letrat amerikane. Ende nuk po hetohet as për kanalin e zi të krijuar mes grupit mafioz Ndragheta dhe Ramës, Rion Veliajt e krye policit Ardi Veliu për pastri miliardash me dyqane veshjesh, me tendera mjekësiel, licenca e toka fermash dhe me ndërtim kullash e paprekshmëri nga policia. Duhen çuar para drejtësisë këta shefa kanalesh të zeza, pasi bashkë me ta janë edhe trafikant, vrasës me pagesë e gjovënës biznesesh, të cilët janë centrifuga e lavatriçes me leje ndërtimi, tendera, kontrata qiraje, blerje pasuri shteti e të tjerë, siç është grupi mafioz i Bashkisë Fier, që u denoncua nga deputeti Petro Koçi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.